Në gëzazë numër 5, pas numërimit për kandidatët për kryetar, bashkia ka përfunduar edhe procesi i numërimit të votave për subjektet politike që do të konfigurojnë këshillin e arshëm bashkiak të Shkodrës. Kryetari i kësaj gëzazëje, Florian Malaj, thotë se ecuria e procesit ishte e qetë dhe pa incidente. Ecuria e vijimit si transportit bazë materiale, si procesi votimit, si procesi dërzimit, si procesi numërimit ka ecur në mënyrë perfekte. Pa incidente, pa probleme. Kë mbas një pushimi të shkurtër, mbas numërimit të votave të kandidatit për kryetar bashkie, rifilloi mbrëmje në djeshme në darkë rreth orës 21 numërimi, pa shkëputje gjithë natën, deri në këtë momente, sapo është përfunduar kutia e fundit dhe po hellen dhënat sistem. Procesi ka ecur në rregull. Sa i përket subjekteve politike, Partia Socialiste u rëndit e para me 3.122 vota, ndërsa në vendin e dytë u rëndit koalicioni bashk fitoj me 2.425 vota. Partia Social Demokrate doli e treta me 1.954 vota, ndërsa pasaj u rëndit Partia Demokratike me 1.124 vota. Në përfundim të numërimit të fletve për subjektet politike, rezultuan edhe 339 vota të pavlefshme. Gëzazëja numër 5 ka 47 qendra votimi dhe përfshin kryesisht lagjet lindore të qytetit, me një total prej 31.219 zgjedhësish me të drejtë vote.